Lirimit ndoshta të kësaj kohe që kishim me pandemin. Në fillim fare të doja të falenderoj EBC Cosmetics, dhe pastaj filloj emisionin me storjet dhe të ftuarit që ne I kemi ftuar në studio. Do të njihemi me Alkend Pozhegun, I cili gjatë kohës të karantinës ka krijuar punime të ndryshme artistike në oborin e tij. Ai njihet për krijimin e këtyre punimeve me materiale të veçanta. Për më tepër ndjekim storjen. Njihet si artisti mozaiqeve. Ka krijuar punime të shumta me materiale si drithëra, kafe turke, perime e shumë të tjera. Alkend Pozhegu edhe kohën e fundit nuk ka lënë pa praktikuar artin e tij, kështu që në kohën e izolimit ka krijuar disa vepra artistike. Gjatë ditëve kohës izolimit, që kemi qenë në karantinë, jam mundu t'i shfaqe disa ide kreative rreth ides dhe punimeve të mia, që kam punu me kokra, mozaike të ndryshme në sipërfaqe në një pjesë të oborrit tim, si dhe me disa pemë dhe parime që kam pas mundësinë të I siguroj. Punimet e tij zakonisht janë të përmasave të mëdha, për të cilat ai thotë se I duhet një kohë gjatë derisa I përfundon. Një flutë kam për paraqit, një zog, si dhe kam një mesazh që në tërë botën që duhet jemi të bashkuar dhe të kalojmë këtë virus sa më shpejt dhe sa më mirë, një zemër dhe rri në shtëpi. Besoj që me këto mundësi e këto ide që kam pas, jam mundu t'i shfaqi dhe të humbi kohë, si dhe t'i shfaqi disa ide rreth këtyre ditëve të izolimit. Me anë të këtyre punimeve, Alkendi ka thënë që ka marrë disa herë certifikata nga libri rekordeve Guinness. Jam mundu t'i gjej kokrat në disa ngjyra që mund kërkohen t'i përshtatin mozaiket në përmasat të vogla. Mi po me kalimin e kohës, po kam mundësi të kam kontakte të ndryshme dhe t'i porositi si nga Evropa apo ndonjë fshat ku mund të siguroj. Dhe kështu me kalimin e kohës jam mundu të siguroj një pjesë të kokra po I mbjell edhe në shtëpi, ato që ka mundësi dhe I punoj dhe I roj. Gjithmonë është duke krijuar diçka të re, duke thënë se kjo është mënyra ku ai e tregon më së miri kreativitetin e tij. Jetë, përditshmëri, realitet, kujtime e shumë dashni për të gjithë. La Vita, emision me Nita Brisku. Ky emision mundësohet nga Swiss Diamond Hotel. Ata që e duan librin dhe kënaqësinë që sjell leximi. Radio Televizioni Tukaqini sjell emisionin Reader. Emision kushtuar librit dhe kulturës së leximit. Botimet e fundit. Best sellers. Autor të rinj e të vjetër e shumë çka tjetër. Çdo të shtunë në ora 17. Reader me Drilona Shala.
Është koha, miq të dashur, që të flasim për temën që kemi zgjedhur dhe të ftuarit në studio. Do të flasim sot për rolin dhe mandatin e inspektoriatit policor dhe avokatit të popullit, sidomos në këtë kohë pandemia. Me mua në studio janë, domethënë, Arber Beka dhe Nimon Hajdari. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Arber nga Inspektoriati i Policisë Kosovës dhe Nimonin nga Institucioni i Avokatit të Popullit. Mirë se erdhët dhe mirë që tani kemi filluar që edhe të ftuarit i kemi në studio, sepse për ndryshe do të bisedonim përmes Skype-it. Do doja që t'ju pyes se si ka qenë bashkëpunimi me qytetarët në këtë kohë. Faleminderit shumë për pyetjen, faleminderit për ftesën. Inspektorati Policor i Kosovës vlerëson lart bashkëpunimin me qytetarët, duke konsideruar si pjesën më të rëndësishme të punës të institucionit. Ne kemi vazhduar me angazhime thuajse 24 orë pavarësisht kohës gjendjes së pandemisë krijuar edhe në Republikën e Kosovës krahas edhe shteteve tjera në tërë globin. Kemi ofruar mundësi ndryshme qytetarëve që edhe nëse nuk kanë mundësi që të vinë drejt për drejt në objektin e Inspektoratit Policor të Kosovës, që përmes linjës së kaltët ose numrit telefonit pa pagesë, që është numri i telefonit 080 33 33, të kenë mundësi që të adresojnë ankesat e tyre në rast se pretendojnë se drejtat e tyre janë shkelur nga zyrtarët punonjësit e policisë të Kosovës. Po ashtu vlen theksohet edhe komunikimi elektronik ose ankesat online. Jo është dhënë mundësi qytetarëve të vendit që të adresojnë ankesat e tyre edhe drejt për drejt përmes webfaqes së Inspektoratit Policor të Kosovës. E këto ankesa shkojnë në një adresë e cila kontrollohet, themi, disa herë gjatë ditës, edhe mundohemi të jemi korrekt që të kthejmë përgjigje, por edhe të reagojmë në atë raste kur kërkohet të reagim 24 orë 7 ditë në javë, pavarësisht prej nevojave qytetarëve. Po, zoti Nimon, si ka qenë bashkëpunimi juaj me qytetarët? Edhe institucioni i Avokatit Popullit, si gjitha institucionet tjera, ka punuar dhe vazhdon të punoj me një numër të reduktuar personelit që janë aktiv në zyrët e tyre. Megjithatë, përmes numrave të telefonit, përmes webfaqes tonë, përmes komunikimit elektronik dhe përmes medjave sociale, qytetarët kanë pas mundësi dhe kanë ende që brenda 24 orëve gjithmonë t'i drejtojnë Avokatit Popullit me ankesat e tyre. Po ashtu, nga 3 numra të telefonit i kemi shpërndarë në të gjitha vendet ku mbahen personat e privuar nga liria e tyre, përfshirë institucionet psikiatrike, institucionet e kujdesit social dhe qendrën studentore, e cila për tani funksionon si karantinë. Mund të them se kemi arritur të veprojmë në mënyrë efektive në pajtim me rrethanat të cilat ekzistojnë për momentin në vendin tonë, pas shpalljes së pandemisë globale, dhe kemi vepruar në proporcion me masat të cilat i ka shpallur Ministria e Shëndetësisë. Ne brenda nesh kemi një departament veçantë që quhet mekanizmi kombëtar për parandalim të torturës, i cili viziton të gjitha vendet ku mbahen personat e privuar nga liria e tyre. Për momentin janë pezulluar vizitat deri në një vendim tjetër, për arsye se jemi duke respektuar këshillat e Komitetit Evropian për parandalim të torturës dhe në Komitetit të OKB-s për parandalim të torturës që ta zbatojmë parimin mos shkaktoj më shumë dëm. Kjo nënkupton që nëse vizitohet nga një burg i cili mund të ketë le të themi 500 deri 1000 burgosur, siç është rasti i burgut Dubravës, ne duhet të sigurohemi së pari që nuk do të shkaktojmë më shumë dëm, pra të mos jemi ne ata që do ta dërgojmë virusin brenda burgut. Prandaj vizitat nuk janë përjashtuar totalisht, por nëse bëhen në situatat të caktuara, do të bëhen në koordinim të ngushtë me institucionet shëndetësore kompetente. Po, do të në fazën e parë, kur ishte izolimi ndoshta më i rrept, besoj nuk ka pasur takime tek burgjet. Jo, me personat e privuar nga liria, takime drejt për drejta jo, po kemi pranuar ankesën nëpërmjet numrave të telefonit.
kemi... Ku kanë kërkuar sigurisht për të taku? Po, ka pas ankesa, por jo për keq trajtim fizik apo për ushtrim të torturës, po përgjithësi ka pas ankesa për çështje të lirimit parakohshëm, pezullimit vujtjes dënimit apo lirimit me kusht, për të cilat ne nuk ishim kompetent. Po ashtu autoriteteve kompetente, me njëherë pas shpalljes së masave të Ministrisë së Shëndetësisë dhe pas shpalljes së masave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ju kemi dërguar 2 dokumente shumë të rëndësishme, që janë publikuar nga Komiteti Evropian për Parandalim të Torturës dhe nën Komiteti OKB-s për Parandalim të Torturës, që ka të bëj me mënyrën se si duhet të trajtohen personat e privuar nga liria në një kohë si që është kjo, në një kohë kur shtetet kanë autorizime që të kufizojnë deri në një masë proporcionale të drejtat e njeriut. Po, ndërkaq që institucioni policia ka punuar 24 orë, sigurisht edhe ka qenë një punë e lodhshme, gjithashtu edhe rrezikshmëria ka qenë e lartë për të infektuar apo për të marrë gripin e COVID-19. A ka pasur raste në policinë e Kosovës? Në fakt në polici ka pas raste mirë, po në Inspektoratin Policor të Kosovës, si mekanizëm pikëqyrës për punën e policisë, fatmirësisht deri tani nuk ka pasur ndonjë rast raportuar. Po them fatmirësisht sepse edhe institucioni ka marrë masa shtesë për çështjet theme të sigurisë personale të punonjësve, duke ofruar kushte për masa mbrojtëse, teme kushte elementare që u përfshihen maskat, dorza, pajisje për dezinfektim, është dezinfektuar disa herë dhe objekte Inspektoratit Policor të Kosovës. Jemi të kujdesshëm edhe në raport me qytetarët ankusë që vinë drejt për drejt për të paraqitur ankesa në Inspektoratin Policor të Kosovës, që nëse nuk kanë pajisje mbrojtëse të ofrohen maska dhe dorza edhe për ankusht potencial cilët vinë në objektin e Inspektoratit Policor të Kosovës, duke bazuar pikërisht parimin cilin e tha dhe kolegut që të mos shkaktojmë më shumë dëm. Domethënë, rastin e Policisë të Kosovës ka pas mirë, por në Inspektoratin Policor të Kosovës fatmirësisht deri tash nuk ka ndonjë rast të raportuar. Kjo është një lajm shumë i mirë, por është raportuar edhe ngritja e dhunës familjare në këtë kohë izolimi. Sa ka pasur ankesa edhe për këtë pjesë? Inspektorati Policor i Kosovës trajton rastet e dhunës familje, mirë po normal kur dyshuar janë punonjësit e Policisë të Kosovës, duke bazuar në fushëveprimin ligjor të Inspektoratit Policor. Kanë qenë disa raste që ne kemi trajtuar dhe kemi reaguar, i fundit është gjatë vikendit që lan pas, ku punonjësit e Inspektoratit Policor të Kosovës kanë reaguar në një informatë që kanë pranuar nga Policia e Kosovës, e ku i dyshuar për dhunë familje ka qenë një punonjës i Policisë të Kosovës. Është kontaktuar prokurori kompetent me autorizim drejtorit përgjithshëm policisë, respektivisht zinxhirit komandues, është suspenduar ky punonjës policor për 72 orë. Do të thotë që ka rastet dhunës familje ku dyshuar janë edhe vetë punonjësit e Policisë Kosovës, mirë po nuk ka për masa shqetësues. Domethënë nuk janë edhe rastet shpeshta në raport me raportimet që vënë qytetarët te Policia e Kosovës. Natyrisht që Inspektorati Policor, respektivisht hetuesit e departamentet e timeve, reagojnë në secilin informat që pranojnë qoftë nga Policia e Kosovës, qoftë nga qytetarët, kur merren informacione që punonjësit e Policisë të Kosovës janë dyshuar në këto raste të dhunës familje. Po. Gjithashtu, si e vlerësoni bashkëpunimin, në fakt për të dyja palët, me organizata ndërkombëtare dhe ato të shoqërisë civile që janë OJQ të ndryshme? Inspektorati Policor të Kosovës vlerëson lartë bashkëpunimin me organizata ndërkombëtare, po ashtu edhe me shoqërinë civile. Sa jemi të organizata ndërkombëtare, do të cekur disa nga partner strategjik. Partner strategjik për Inspektoratin Policor thuaj se që nga themelimi ka qenë misioni i OSB-s në Kosovë, që ka dhënë përkrahjen theme me trajnimin bazik të zyrtarëve, e po ashtu ka vazhduar përkrahjen misionit të OSB-s Kosovë dhe me trajnime ndryshme. Partner strategjik shumë e rëndësishëm për Inspektoratin Policor, sa jemi të organizata ndërkombëtare, pa dyshim që është ICTAP amerikan, që ka dhënë përkraje
të themi sidomos në trajnime profesionale, ka pasur shumë trajnime që janë organizuar nga organizata të SBA-ve siç është FBI ose Byroja Federale e Hetimit. Janë organizuar trajnime ndryshme dhe vizita studimore edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e pashtu janë dhënë edhe donacione në pajisjet nevojshme në kuadër të misionit ligjor që kanë herë themi është e pamundshme për të siguruar edhe me buxhetin e Republikës Kosovës, po ndonjëherë edhe janë pajisjet të veçanta që nevojiten për masa të fshehta të vëzhgimit dhe të hetimit. Andaj jemi shumë falënderues. Se përket bashkëpunimit me shoqërinë civile, kemi një bashkëpunim mirë, sidomos me disa organizata duke përfshirë Qendrën Kosovare për studimet sigurisë, Kallxo.com-in, Betimin për drejtësi, e kështu me radhë do thotë janë organizata të shoqërisë civile që në një mënyrë edhe monitorojnë punën e agjencive zbatimit ligjit, po shpesh herë dijen të kthehen në partner duke ofruar informacione ndryshme për shkile ndryshme potenciale nga punonjësit e policisë të Kosovës. Po, zoti Nimon? Po, institucioni jonë ka bashkëpunim shumë të frytshëm me organizata ndërkombëtare, sidomos me Këshillin e Evropës, i cili vazhdimisht ka ofruar trajnime për personelin ton nga fusha ndryshme të drejtave të njerëzit, por do veçaja se është pikërisht Këshilli i Evropës i cili me buxhetin e vet për 2 vite trajnoi personelin e mekanizmit kombëtar për parandalim të torturës, i cili funksionon në kuadër të avokatit të popullit, dhe për 2 vite ofroi ekspertët e vet më të mirë që i ka në kuadër të Komitetit për parandalim të torturës. Po ashtu kemi bashkëpunim të mirë edhe me rrjetet e tjera europiane për mbrojtjen e drejtave të njerëzit, me rrjetet e ombudsmanëve, me rrjetin europian të institucioneve kombëtare për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit. Sa i përket bashkëpunimit me organizatat jo qeveritare vendore dhe shoqërinë civile, ne kemi një numër të marrëveshjeve të bashkëpunimit me disa ONG të cilat monitorojnë vendet e primimit nga liria, por edhe me ONG të cilat monitorojnë fushat tjera të drejtave të njerëzit, siç janë për shembull të drejtat e fëmijëve apo të drejtat tjera. Po. Të dyja institucionet, si Inspektoriati Policor, gjithashtu edhe institucioni i Avokatit të Popullit, kanë për qëllim mbrojtjen të drejtat e njerëzit. Sa e keni ju bashkëpunimin mes vete? Mendoj se është një bashkëpunim në një nivel shumë të kënaqshëm. Domethënë, për neve është kyçe që ne të kemi çësje të menjëhershme tek një institucion ku mbahen persona të privuar nga liria, të kemi çësje dhe dokumentacioni relevant, dhe gjithmonë të kemi mundësinë që personat e privuar nga liria ta intervistojmë pa prezencë të zyrtarëve policor apo zyrtarëve korrektues. Ne këtë se kemi pas gati se kur këtë problem. Çdo dokument që na duhet, çdo rekomandim që e dërgojmë, qoftë inspektorati, qoftë policia, gjithmonë marrim një përgjigje, domethënë kur nuk mesim pa një përgjigje, kështu që unë vlerësoj që është një bashkëpunim shumë i mirë. Kemi çfarë shtojmë duket këtu, a? Në fakt, duhet të thëj që në fal këtij bashkëpunimi, të mirë fillt me institucionin e Avokatit Popullit, Inspektorati Policor i Kosovës jo vetëm që kthen përgjigje në kërkesat e institucionit të Avokatit Popullit, po shpeshherë duke falënderuar informacionet që pranojmë, sidomos nga mekanizme për parandalimin e torturës, ka pasur raste që Inspektorati Policor i Kosovës, respektivisht Departamenti për menaxhimin e ankesave, ka iniciuar raste ex officio ose sipas detyrës zyrtare, e që mandej kanë rezultuar me të gjetura, ku janë adresuar shqetësimet e shtetarëve ndryshme me dyshimin për tejkalim të autorizimeve të zyrtarëve policor në raste të caktuara. Kështu që mbetet vetëm të falenderojmë publikisht institucionin e Avokatit Popullit. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e Pasditës, Arbër Beka nga Inspektoriati i Policisë Kosovës dhe gjithashtu Nimon Hajdari nga institucioni i Avokatit të Popullit. Faleminderit për të gjitha këto informacione, sidomos në këtë kohë ku njerëzit sigurisht ju intereson më shumë për të ditur rreth këtyre dy institucioneve, kaq të rëndësishme të Kosovës. Shikues të dashur, do të vazhdojmë tutje me rrjedhën e emisionit me pak marketing dhe kthehemi përsëri me rrjedhën e emisionit.
deri të muajit të shajtë të Ramazanit. Ju ofrojmë 20% zbritje në qumsht, mazë dhe jogurt light në të gjitha marketet. Drena, qëndron 100% i freskët me ne. Pasta P&K. Nga lënda e parë, miell durum, prodhohet brumë me të gjitha parametrat prodhuese. Lagështi, proteina dhe aciditet që përcaktojnë cilësinë e lartë të produktit. Prodhimi dhe paketimi bëhet në makineritë e teknologjisë së fundit italiane të cilat ofrojnë cilësi të lartë. Pastat prodhohen në 3 linja: makarona, shpageta dhe fide. Paketimi bëhet në pesha 500 gram në forma të ndryshme duke plotësuar kërkesat e tregut dhe shijet e konsumatorit. Pasta P&K, cilësi italiane. Rrin shtëpi e lexo libër. Kemi hapur linjen telefonike që t'ju bëjmë më të lehtë dhe më të shpejt porosin. Gjithashtu, nëse nuk dini çka të lexoni, ne përmes telefonit do t'ju japim sugjerime. Mund të porosisni edhe përmes mesazheve direkte në Facebook dhe Instagram @Dukagjini Bookstore. Telefonon në 038 248 143 nga ora 10 deri në orën 16. Rrin shtëpi, ne kujdesemi që ju me lexu. Krejt me gjelbërt hiesho. Na dhuron ngrohtësi ashtu që din vetëm ti. Paketimi i ri e Mona Brand. Çaj më i mirë në vend. Kulturë thelbësore e të ushqyerit shëndetshëm. Vaj ulliri Dhërmiu. Vaj ekstra i virgjër, prodhuar nga ullinje të freskët. Vaj ulliri. Vaj për zier dhe vaj për sallat. Sillni shije pjatës tuaj të gatimit. Dhërmiu. Happy Week në Comodita Home. Tigan për palacinka naturalmente 7 euro. Set pjatash në dizajn elegante, vetëm 34 euro. Comodita Home, ndjehu komod. Tani do të lidhemi me musafirin e dytë përmes Skype, me qenë se është një çift shumë simpatik i cili jeton në Brazil dhe ushtron profesionin, të dy ushtrojnë profesionin e fotografisë. Nuk e di nëse tani kemi në lidhje të drejtë për drejtë me Flamur Bakallin dhe Virlanda Këpuska, një çift tash dhe pak më herët shumë simpatik të cilët jetojnë në Brazil. Dhe padyshim që do të lidhemi me Skype. Apo si duket regjia më bën si me shenjë që nuk e kemi në linje. Është këputur linja? Okej, po provojmë prapë, në ndërkohë që unë po flas edhe presim që ta kemi. E kemi? Po, perfekt, nuk folja shumë. Përshëndetje. Flamur dhe Virlanda, përshëndetje, mirë se erdhët në Pasdite. Njohemi. Duke që s'po shihja. Ne po ju shohim shumë mirë tani, nuk e di ju nëse po na shihni neve. Në kompjuter po. Vetëm në kompjuter. Si është gjendja fillimisht po flasim në Brazil me këtë virus? Tash po e shohim më mirë. Okej. Besoj tani jemi në rregull, apo? Po. Si është gjendja në Brazil me COVID-19? Gjendja është edhe këtu pak alarmante sot, po megjithëse ka marrë mësim me Europën dhe i ka ndërmarrë disa masa pak më herët. Posa që São Paulo është prekur shumë. Këtu ku jemi në shtetin ku jemi në Santa Catarina, ka një muaj tash, gati një muaj që i kanë hapë dyqanet nëpër qendër, nëpër njerëz po dalin në rrugë, po dalin në punë, po i respektojnë shumë rregullat, të gjithë me maska,
Me markohen me veti. Ju pas këtë edhe një vajzë nëse nuk gaboj, shumë simpatike. Si e ka emrin? Kjo është Iana, kjo është qarkuvarja parë braziliane. Që nga shumë simpatike dhe faleminderit që i keni marrë aty me vete dhe të na zbukuroni këtë intervistë. Po, jetë reale. Kjo është jetë reale. Tentu më në gjumë, po. Po, që sa kohë jeni në Brazil, Verlanda? Ne kena 11 vjetë gjysë në Brazil. Kena marrë fillimisht përmes një burse. Kena kryer fakultetin e arkitekturës dhe urbanistit, dhe më thonë me profesionin e arkitekta dhe urbanista. Dhe vendosëm të qëndrojmë këtu në Brazil. Ju ka pëlqyer si duket shumë Brazili. Ju përveç që keni kryer të gjitha këto studime atje, keni vendosur që të hapni edhe një biznes të vogël për fotografi. Na shpjegoni pak punën e fotografisë që po bëni atje. Po, sigurisht. Ne punuam, do më thonë, basi që u formuam si arkitekta dhe urbanista, punuam gjatë 3 viteve si arkitekta, por në 2016 e pa mundësin që të hapim të hymë në këtë botën online, dhe krijuam firmën tonë me fotografi e cila punon 100% online. Dhe prej atëherë, do më thonë, firma na ka kërku një angazhin 100%, dhe për këtë arsye lam pakisanash profesionin tonë, dhe jemi fokuar 100% në një firmën tonë. Dhe tamen, duke që jemi të huj, me një vend të huaj, ka njëherë duhet me japë 3 fishim atë e përse sa vend në litë, për me mujtë me dalën pak, që më ranë si, edhe mi u bo përshtypje këtëne. Pa dyshim, besoj ka qenë e vështirë për të kyqur me qënseri në vend të huaj. Sa është e vështirë edhe në Brazil, sepse në vendet tjera e di, por gjithashtu njëjtë besoj shkon edhe me Brazilin. Ka shumë... Shumë burokraci, po. Shumë burokraci. Vende e gjërat e tjera. Po sigur një projekt të ri që ta fillosh, ose në si çdo vend botës, për me kriju një biznes të ri, ka vështirësitë, sidomos për ne që u konë një botë të re, komplet të re. Sidomos për kulturën e tregut, nuk është njëjtë si kultura e tregut tonë, sikur një vlerësit shqiptar me vlerësin brazilian, në shembull, është kulturë tjetër, është ka dallim. Çdo vend botës ka dallim shitja. Po, çfarë lloj fotografish bëni? Ne punojmë me fotografi magnetike, do më thonë i transformojmë momentet sociale të klientave, fotografitë të klientave, që i kanë në për telefona, në për rrjete sociale, i transformojmë në foto magnetike, që ata mund të vendosin pastaj në për frigoriferat, të dekorojmë shtëpinë. Në çdo vend metalik. Po, në çdo vend metalik. Që nga fantastike, ka dikush që porosit ndoshta vendet bukura të qyteteve të ndryshme, gjithashtu edhe të Kosovës, Gjakovës. Kena dërguar pak edhe në Evropë, në Amerika, më shumë sigurisht. Amerika më madhe lezë është në Brazil. Po, sigurisht është më e lehtë puna kur një qift bën profesionin e njëjtë, apo jo? Po. Ka sfidat e veta, normal, nuk ka jeta si i qifti si kur në film, që të mos ku përnojnë. Po i ndojmë detyrat, se cili e ka detyrën e vetë. A jeni qift në punë, apo thjesht puna është punë? Po flasë në punë, a jeni qift, apo në qift, në fakt në punë jeni kolege dhe nuk ka punë qifti aty. Sigurisht, keni hatërmbetje njëni me tjetrin. Për qenë ma korrekt. Nga jenë përzien, dushme pas shumë kontrol emocionale shumë të madhe, si në gjdo biznesë, si në gjdo projekt të ri, si në gjdo sandri, gjdo limitjet, pas tolerans, dushme pas kontrol të madhe emocionale, mirë kuptim, që me mujtë puna më kry, si duhet. Po, Verlanda, sigurisht ti e ke pasur më të vështirë, me qënë se ke lindur tashmë edhe vajzën, sa muaj që është, se duke që është shumë e vogël. Tash me date 20 i bën 3 muaj. Do me thënë, sigurisht edhe në punë, ke qenë ndoshta pak më... Kush po merret me vajzën më shumë, Verlanda, apo ndihmon flamuri?
Po, flamur, jo që është këto, ama më ndihmon shumë tepër, për ndryshe s'kishte mujt me kry, as me bo punën normal që shkina bo përpara, normal që ndikon pakës, se s'mundesh 100% sikur përpara, ama i dojnë punë. Ka herë korone, koncentrona në punë, flamurin bën qiken, kështu më radhë. Po, besoj tashmë si kur të gjithë janë kufizuar fluturimet, besoj edhe nga Brazili njëkohësisht, sepse ndoshta nuk do të keni mundësin të vini si vjetë në Kosovë. Po shpresojmë shumë, po përdoket faktësisht si, ama mund që po presim. Ideja është gjatë verës, po si duket jo. Si e keni përballuar ju këtë situatë si çifte dhe pastaj nuk e keni pasur askënd afër, edhe pse jo që ne jemi parë këtu, sepse të gjithë kemi qenë jashtë sa i përket izolimit dhe karantinës? Në fakt, na jena me një lloj, si themi, një lloj karantine që 5 vite domethënë që punojmë si home office, nuk ka ndryshuar shumë, fatmirësisht, sepse bota online nuk mundohet për shkak pandemisë. Dhe për kundra ze, ka mundësin... Orit më shumë bota online, dhe më thonë, këtu në Brazil ka ndohë firma të reja koncentrune në botën online, dhe më thonë që i bojmë tërgesat në krejt Brazilin online, është një, si të thejme, fatkeqësi. Duhet të gjejmë, duhet të shpëtzojmë mundësi, edhe në këtë pandemi. Po shpresoj shumë se atë aty në Kosovë se e di që është pak më ndryshe bota online. Ala është pak me ngadalë sa e përket postës, po shpresoj që me këtë pandemi të jetë ndonjë mësim dhe që të fillojnë fokuar me energjitë e tyre në online gjithashtu, sepse është një botë e pafund. Po, është e rëndë. Mua më vjen shumë mirë që ju pash, apo si thuhet në gjuhën braziliane, bou që ve, apo se nuk i di mirë. Sa keni pasur vështirë ta mësoni gjuhën, si ishte? Bon, qiver. Qiver, mire pas kam pas, paka shumë. Sa shpejt e keni mësuar gjuhën? Në fakt, ka qenë një sfidë shumë e madhe, sepse kur kemi ardhur këtu në fillim, jemi ardhur pak me vonesë, edhe kam filluar mësimet, mbas diku afër 2 muajve. Kemi pas do lëndë intenzive, por e kemi mësuar më shumë me kontakt me banorët e këtuj. Sepse portugalisht është ndërgjuhë, flitet që është ndërgjuhë më vështira në botës, sidomos gramatika, i ka mbi 2000 folje. Por na kanë ndihmuar shumë një kontakt e këtuj, njerëz të këtuj, na kanë pritur shumë mirë, është një vend shumë i pritës. E kjo ka ndikuar shumë që adaptohemi më shumë me tepër, më shpejt. Po, gjithashtu edhe është një gjuhë simpatike, më duket që mund të mësohet. Po. Sidomos besoj që na në Europë kemi më shumë aftësi, lehtësi në fakt që të kapim gjuhë të reja, sepse jemi shumë vende të vogla dhe kemi veshën më shumë të mësuar të ndëgjojmë gjuhë të huaja. Se e kemi Velanda dhe Flamurën, ju falenderoj shumë që ishit pjesë e Pasditës, falenderit edhe për bukuroshën e cila gjithashtu mori pjesë në intervist. Ju dëshiroj shumë suksese në biznesin tuaj atje. Falenderit për ju edhe për ftesën. Falenderit shumë për ftesën. Falenderit shpresoj që kur të vinit takohemi në studio. Gjithsesi, do të jetë kënaqësi. Falenderit shumë. Mirupafshim, faleminderit. Atëherë shikues të dashur, kishim një intervistë përmes Skype me një çift shumë simpatik, siç ishte Flamuri dhe Velanda, të cilët kanë zhvilluar biznesin e tyre me fotografi online, do të thotë në Brazil. Kaq sa i përket edhe emisionit për sot, unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, ne do të shihemi përsëri nesër në të njëjtën kohë. Deri atëherë, miru takofshim.